Eci. Por nena me peqën, nuk ndodhe këtu. Por përsëri ndodhe këtu, na kam bërë një surprizë të këndshme. Kemi një fukara për jashtë, po doni mund ta futim apo jo? Po apo jo? Hajde fukara! Unë i të gjova, drejtova duan nga Zotë e thash, o, Zotë i madhë,
di molto fugareggia di figlieri tietri. Por isso, oni, me só que me ensino, te trashegou a chifti, me ensifta até para fugará. Ande! Opa! Yeah. Pjetër për ju morë dhe në orën 2, jam proba të këtë klani, të këtë dansë, nesë është në orën 8. Jeve të koncerti, mi kemi jam për jam shdo të herë, dhe shikoni një cekë e panerin që do të hapi bakur. Atene, pasve më mori pak për borë, se të zhvishën, pra shikimi dhe je për kësime për mirë.